Më një shkurt të vitit 1814, libri I Lorë dë Bajronit, Kusari, shitet 10.000 kopje që ditën në parë të publikimit. Libri është tregim në vargje mbi Kusarin Konrad, në rini refuzuar nga shoqëria për sjelljet dhe veprimet e tij, kur rritet, ai I shpall luft njerëzimit me përjashtim të grave. Opera Kusari nga Giuseppe Verdi. Overtura Kusari nga Hector Berlioz dhe baleti Kusari nga Marius Petipa bazohen në këtë poem që Lord Byroni e shkroi duke e ndarë në këngë, siç kishte bërë dikur Dante me komedinë hynore. Vëllimi I parë I fjalorit anglisht të Oxfordit është publikuar më një shkurt të vitit 1884. Sot ky fjalor përbëhet nga 20 vëllime me më shumë se 600.000 fjalë të provuara në ekzistencë para më shumë se 1000 vjetëve. Fjalori I Oxfordit nuk përfshin çdo fjalë të anglishtës dhe nuk I heq nga përmbajtja fjalët që zvendësohen të reja. Fjalori I Oxfordit kushton mesatarisht $3000, par vetëm nga një dhështrim I zhvillimit, rëndësia një fjalori të tillë qëndron jo në numrin e fjalëve, as sa shtrenjtë shitet, por në fakt se sipas ardhësit trajtojnë punën e paraardhësve dhe vazhdojnë pasurimin me fjalë ose me hapjen e një udhe të filluar prej tyre. Në vitin 1906, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përfundon ndërtesa e burgut të parë federal në Kansas. Burgjet federale, sot rreth 130 të tilla, menaxhohen nga Byroja Federale e Burgjeve, degë Departamentit të Drejtësisë. E në këto burgje, dërgohen vetëm persona të dënuar për shkelje të ligjeve federale, sepse çdo shtet ka burgjet e veta. Në vitin 1925, hyri në efekt sistemi republikan I qeverisjes me një kabinet shumë pak ndryshe nga ai më parshmi. Ahmet Zogu merë përsi për postin e presidentit kombinuar me rolin e kryeministrit, duke u bërë njëkohësisht kryetar I shtetit dhe kryetar I qeverisë. Reforma parë ishte shpërndarja ushtrisë, eliminimi ministrisë së luftës, zvendësimi saj me një komandë të përgjithshme. Disa historianë në fakt thonë se me këtë hap, Zogu hakmerrej ndaj ushtarakëve që kishin marrë pjesë në revolucionin e qershorit për krafanolit. Gjithashtu, kjo shihet si mas paraprake kundër zhvillimeve të ngjashme në të ardhmen dhe si vendosje një kontrolli të plot, të drejtë për drejtë, pak nga pak, Republika u shpall parlamentare, po shëndrohej në autokraci e monarki. Në vitin 1942, Radio Zëri Amerikës, Voice of America, fillon transmetimin e programeve për zonat e kontrolluara nga fuqitë e boshtit. Transmetimi I parë ishte gjermanisht, Zëra nga Amerika, u hap me muzikën e himnit të Republikës, edhe pastaj, speaker I tha, sot dhe çdo ditë, nga tani e tutje, ne do të jemi me ju. Nga Amerika për të folur për luftën. Lajmi mund të jetë I mirë apo I keq për ne. Ne gjithmonë do t'ju themi të vërtetën. Nga fundi I luftës, zëri I Amerikës I kishte zgjeruar transmetimet në 40 gjuhë. Shërbimi Shqip u krijua më 8 maj të vitit 1943. Programet përgatiteshin dhe transmetoheshin nga studiot në New York për Evropën dhe Afrikën,
dhe në San Francisco për Azin dhe Paqësorin. Materialet audio dhe video të produara ekskluzivisht nga Zëri Amerikës janë pronë publike. Zëri Amerikës prodhon rreth 1500 orë programe në javë për një audiencë globale prej 123 milion njerëzish. Për të promovuar lirinë dhe demokracinë dhe për të shtuar të kuptuarit përmes komunikimit multimedial, të sakt, objektiv, lajme të balancuara, informacionit e programeve të tjera. Në vitin 2003, pikërisht më një shkurt, Ania Amerikane Kolombia përvajtje ardhje në hapësirë shpërthen, digjet, shpërbohet gjatë rihyrjes në atmosferën e tokës duke vrarë 7 astronaut në bord. Copat e saj ranë në një territor të gjerë nga Teksasi në Luiziana. Inspektimet treguan se Ania, e cila ndodhej në fluturimin e saj të 28, kishte patur nevojë për zvendësimin e pllakave izoluese para se të nisej për misionin e saj. Në mëngjesin e një shkurti të vitit 1941, aeroplani e Dixie Clipper i firmës Pan-American bëri një fluturim ndërkombëtar, i pari për pasagjerë që realizohej nga një shoqëri ajrore amerikane. Ky aeroplan, që kishte brenda 10 pasagjerë dhe një ekuipazh prej 4 anëtarësh, e filloi fluturimin nga një gji në afërsi të New Yorkut. Aeroplani me 4 motor shkoi në Bermuda, Lisbon, Bolama të Guinez portugeze, në pjesën perëndimore të Afrikës, në portin e Spanjës, Trinidad edhe në San Juan të Puerto Ricos. Dixie Clipper u kthye në New York më 9 shkurt duke përfunduar në këtë mënyrë udhëtimin e tij prej 18.000 kilometrash. Ky anije fluturuese ishte gjithashtu shoqëria e parë ajrore komerciale Amerikës që bënte një fluturim në Afrikë.